Që është kjo historie e përgjimeve të që janë thyrë, është e thyrë e platforma Sky, etc. Dhe diku thonë që nëse s'do të afilojme këta, do të afilojme një gjë tjetër, sepse do na iki. Ideja është që ne flasim për një polici, pra na ka thratuar, na mbron, na i ban. Tani, unë do isha i mendimi që policia shqiptare ato detyrat e vogla i bën. Në kuptimin, unë shof gra apo vajza treja në orën 11-12 natës në 3 mëngjesit me celular duke ecur vetëm në për çdo lagje të Shqipërisë. Nuk kam parë në asnjë vend që të sulmohen, të merret celulari etj. Etj. Nuk di që në Shqipëri të ketë zona ku policia vështirësisht futet. Ka në Francë. Pra, detyrat e vogla, për mendimin tim, policia shqiptare i ka bërë dhe i bën dhe kjo është merit. Ndoshta Ferdinand mund bëjmë një ndërkallje vetëm për çështjen e hashashit në shkolla, sa ajo mua më shqetëson. Jo, është më rëndë se kaq. Është më rëndë se kaq. Pastaj të vim atë çfarë nuk bën. Aktualisht ne kemi një polici në informacionet e mia, sidomos Tiranë, që kanë ndarë zonat vet policia midis policët me njëri tjetrit zonat e shpërndarjes drogës. Pra, X polic apo X grup polic ka këtë pjesë, X polic apo X grup kanë këtë pjesën këtu dhe tjera tjera me radhë. Dhe ndodh ndonjëherë që kur ndonjë shpërndarës u futet në zonën e tyre, hadhet drua i shpërndarësi nga policia dhe merret edhe ndodh se ajo historia e tij që na vdiq atje, që gjasme ka për diu drogën. Pra, kjo është ajo policia me të mirat dhe me të këqijat e saj. Flasim për gjërat më të rëndësishme? Për gjëra më të rëndësishme, për mua është në ditën e saj më të keqe, për shkak të thyerjes së platformës që këta flisnin me ato telefonat e koduar, ECC si e ka ajo. Dhe ideja është që tani kanë ardhur një numër i madh përgjimesh nga shtete, nga Belgjika, nga Franca, ku diun, me radhë, me mira faqet, sa flasin 80.000 tjera, spaku i kanë darë në grupe dhe po i shohin me kujdes. Problemi është që aty paraprakisht dalin shumë emra. Dalin shumë emra. Problemi është se vetë policët e dinë se kush i ka pas ta telefon. Ata ju mburëshin deri dje njëri tjetëri që ne kemi edhe këtë lloj telefoni që s'ka birë nëne ta dekodoje, ta dëgjoje, me ke flasun. Ai lloj telefoni që kushton deri në 2500 euro, nuk është një telefon, është një telefon, është baraz me krim. Askush nuk e ble atë telefon, në rast se nuk ka qëllim. Në rast se nuk ka një qëllim negativ. Dhe në përqindje që flasin, ndonjëherë dhe egzagjerojnë, thon 80% apo 70% e policisë të nivelit shef krimesh e lartë, e kanë përdoru këtë telefon dhe u kanë dalë emrat tani të gjithve.